Mjegulla e këtyre ditëve ka shtuar rastet e pacientëve kronik të cilët kanë vështirësi në frymëmarrje, ndërkohë që e rënduar paraqitet gjendja e personave që vuajnë nga azma. Mjeku alergolog Sokol Lagolli tregon se çdo ditë ka pasur mbi 15 vizita, ndërkohë që edhe numri të shtruarve në Spitalin Rajonal të Korçës është i lartë, krahasuar me ditët pa mjegull. Kjo periudhë e fillim vitit ka koinciduar me një mjegull të shtuar, njëkohësisht edhe me virozën e stinës, që normalisht acaron pacientët që vuajnë nga problemet kronike pulmonare, ndërta dhe pacientët me azmë. Dhe mjegulla është një ndër faktorët që acarojnë më shumë këta pacientë. Fluksi ka qenë më i shtuar se normalisht, për shkak të këtyre faktorëve që përmenda, njëkohësisht edhe numrin të shtruarve është më i lartë, ka patur pacientë që janë të shtruar, të rënduar, kuptohet nga azma. Mjeku alergolog jep edhe disa këshilla për të sëmurët kronik, si dhe veçanërisht ata që vuajnë nga azma, duke theksuar se është mirë që të evitojnë sa më shumë të jetë mundur kontaktin me mjegullën, ndërkohë që kujdes duhet të kenë edhe të moshuarit dhe fëmijët. Pacientët që vuajnë nga sëmundjet kronike të rrugëve të frymëmarrjes, pra me azmë, kryesisht që trajtoj unë si alergolog, ju këshillohet që në qoftë se është mundësia të mos, domethënë të shmangin mjegullën, mundësisht të mos dalin, të ekspozohen shumë në mjegull, dhe në qoftë se me gjithë mjekimin që patjetër që duhet jetë i rregullt në këtë periudhë, me gjithë mjekimin që marrin rregullisht këta të smur, në qoftë se ju shtohen simptomat, pra kanë ankesa më të shtuara, më të theksuara, patjetër që duhet të paraqiten tek mjeku i familjes dhe sipas sistemit të referimit tek mjeku specialist për të marrë mjekimet shtesë nëse janë të nevojshme. Të moshuarit janë më të ekspozuar patjetër në ndaj sëmundjeve kronike dhe ndër të tjera dhe me sëmundjet pulmonare. Kështu që këshillat janë të njëjta si për fëmijët edhe për të moshuarit. Gjatë këtyre ditëve me mjegull, fluksi i pacientëve ka qenë i shtuar si pranë Spitalit Rajonal të Korçës, ashtu edhe në poliklinikën e qytetit. Ndërkohë, burime pranë Spitalit Rajonal të Korçës bëjnë të ditur se gjatë ditës së sotme janë regjistruar edhe 3 raste të tjera me fraktura për shkak të pranisë së akullit në rrugë, duke e çuar numrin total të këtyre rasteve në 23, çka nuk kishte ndodhur edhe gjatë ditëve me prani të lartë, borë dhe ngricash gjatë viteve të kaluara.